Rap muzika është ndër zhanret më të kërkuara sot, e me këtë kemi edhe shumë rap artista. Tani ju prezentoj me reperin Besar Baftiu, i njohur me nofkën Grim, përgjatë një interviste ekskluzive për TV21. A i sapo ka publikuar projektin më të fundit OK, ndërsa tani vjen për të shpalosur më shumë detaje rreth këtij projekti. Projekti i parë është jemi Sjomaru titullat, është inqizu të një producent tjetër, nuk është inqizu këtu. E ka jemi Samir Durguti, bitin e kena morë prej një beatmakerit Gjerman, e kena blej dhe më thamë prej internetit, s'kom kontakt ma, vetëm ja kena blej. Në përgjithësia e kanë prit mirë, videoklipin e ka bo tjetër kush, nuk është që e qëta ceka pak më para, është jonë dy vlazën, Blend Osmani dhe Lorik Osmani. Blendi ka inqizu, kuse Loriki montajën e ka bo, edhe jom një knallë që qysh që kanë bohe, që kanë prit. Së pari si adoleshent në trendet e kohës edhe në muzik, a i tregon kohën kur vendosi të merej me këtë artë. Më të kalëzu drejtu në Sjom i Riu, në këtë prej 2010 në kom inqizu muzika tjera, po ato edhe koha dhe mosha, nuk jo në kam seriosisht. Ta shonë ma seriosisht, do me thonë edhe ketë me spote, kanë mu kanë. Po këtë qilë ta. Se do në të shimë, po nuk... Po... Për qatë bejta? Në qëtë gjandër që më të e bo, ta shë që është pak ma... që ngohët, trep. Se për para kena bo ma... në mahal, underground, që të është qujtë. Ta shë kena këtë pak ma nalë. Edhe mui me thonë kjo si fillimi jemi, ama në muzikë jo. Në qëtë gjandër, qëtë trep. Po kur, duat a di kur fillove, kur i the vetës që prej sa do të lajtë këndaj, apo do merën me këtësisht, e kur e vendosit? Ka zhej drejtë, e kanë në 2009, jem kanë 13 vjenë, do shta. E kom pas qef se arë këngu muzik, hip-hop rap, edhe qaj më kanë frimzu kur i kom një repera tje. Jo më inspiru mi me thanën, i shumë reperave të Amerikës, në veneve tjera. Edhe prej atërës, mui me thane, këm pas si dëshirë, si me vazhduhe, edhe tash ma seriosisht që është të cejka dhe marët. Dashuria për muzikën dhe aftësia në këtë fush e kam bërë që me gjdo kusht të kryoj muzikë. Me gjitha të, besojmë se merë frymëzim nga diku. Kosova të ecë për para, ama nuk o që edhe ne, s'kena me ecë, s'kena me ecë edhe ne. Edhe nëse shpresojmë, edhe pse shumë veta nuk dojnë shkupin dhe shta me e ba, ama ne kena me darë. Qaj është asio. Cili prej ndë një reperit pëlqen mësë shumë tjo, se që e nganë, që inspirohesht të temë në një farë mëndinë? Shqiptara po... Po më varet, ashtë nuk e di... U inspiru... Shme ta tregu, ka reperat Gjerman që ju inspirona, që ju më pëlqenë, a e të kuptu kur e ngoj, më inspiron për marë në studio me shrujt një tekst, apo me bo një muzik, ka repera Amerikan, po që ajtë që më inspiron mësë shumë tjo, Tupac, ajo di e ketë reperat e kanë idol mu i me thane. Po prej shqiptarve? Prej shqiptarve mu i me thane, më inspiron atë vetës, ma shumë, mi pi rejtit, pi na i reperit jo, ama më pëlqenë, në të më pëlqish ka në të botash. E qëfar me ndona i për Ferën, repirin më të ri dhe më të përkollur në estrad? Mendim kam shumë të mirë për atë, se ajo të vecë për para, o të e bo muzikën shumë mirë, o të më pëlqyja me respekt, ka normal, kur pëndi kush muzikë të mirë, ja japë në respektin. Fillimi asnjëherë nuk është i lehtë, kush i qëndroj Besar Baftiut prapa, kush ishte aty për ta motivuar, këshiluar dhe ndihmuar. Të gjitha ata që janë në videoklip, u shprej haji, por nuk i mungonte edhe për krahja nga familja e ti. Më me thonë këtë janë të punu për mu, se vetë njeri nuk mundet me arritën, ato me e këtë pikrisë që thojnë vetë ku me arritë, se se cili e ka një ekipë, edhe ajo ekipe që punon për atë për me që ma nalë. Edhe i falenderoj këtë që ato që janë kom prezent, ato që janë të donë respekt, ajo në gjena mirë, une. Kushta ka thonë më shumë për krahje? Për krahje më ka thonë qëto që janë me mu, që ato që janë sëpët. Ama nuk është që se më të evanë edhe për kohen ato që nuk më spërë. Po familja si janë në këtë drejtim? Si në mos baba një përkraj shumë. Pa, më përkra. Edhe në gjemi kur familja e me më përkra. Edhe në tojnë vazhdo edhe në kome vazhdu. A i gjithashtu mu premton fansave që zë shpejti do di edhe me shumë projekte të reja. Edhe atë vetëm pas një muaji. Projekte konë plot që nuk jonë të kryme, du të mi kry veç, ama nuk jonë të ditë konë me zgjevë mas pari. Projekti konë me dalë ndoshta në bas një muje,
se çdo projekt që kam u kanë me spot, nuk kam u kanë pas spot, se ashtu njerëzit që ashtu edhe i dojnë, edhe që ashtu edhe po du vetë, tash një muj, qatë që kam e dalë projekt i ri, edhe çdo muj kam e dalë projekt i ri. Për ndryshe, projekti i parë me videoklipi Grim ishte Sjom Haru, e publikuar para 4 muajve, i cili edhe u pritë shumë mirë nga publiko.